Banorët e Astirit që preke nga projekti Unazës së Re, vijuan protestën e tyre në ditën e 27. Jemi qytetar, nuk jemi shkëllar, jemi qytetar! Me gjithë se tashmë ka nisur edhe prishja e banesave në zonë, protestuesit vijojnë të kërkojnë dëm shpërblim 100%. Në mbështetje të tyre ishte edhe kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha. Lideri opozitës tha se projekti duhet të anulohet, pasi ka për qëllim vetëm vjedhjen e miliona eurove. Ne jemi do të jemi në krah qytetarëve. Nuk i braktisim, nuk i lëm vetëm. Ata janë braktisur nga Tirana. Ata janë braktisur nga qeveria. Ktu po vjedhen me një dorë miliona euro. 20 deri në 30 milionë euro është fatura e vjedhjes këtu, po të futet edhe për llogaritja e TVSH-s. Anullimi i këtij projekti korruptiv, hetimi i tij dhe çuarja para drejtësisë e atyre që kanë shkelur ligjin. Kryetari i Partisë Demokratike akuzoi qeverinë se po bën presion mbi protestuesit. Sipas Lulzim Bashës, persona me background kriminal po i kërcënojnë ata duke u kërkuar që të dalin nga banesat.